Një automjet është përfshirë nga flaket e zjarrit në lagjen e spitalit në Lesh. Gjarja ka ndodhur pak pas mesnatë dhe dyshohet të jetë e qëllimshme. Makina tip Mercedes-Benz ishte në pronësi të Rudina Ujka, por ishte në përdorim nga një person tjetër me iniciale në D. Forca zjarfikse dhe të policisë kanë bërritur në vend gjarje, ku është bërë mundur edhe fikja e zjarrit. Grupe hetimor po kryen verifikime, si dhe pritet të sekuestruan kamerat e vëzhgimit për të zbardhur rrethanat e ngjarjes, e cila mendohet të jetë e qëllimshme.